Me gjithë vështirësitë që karakterizojnë këtë kohë pandemie në vendin tonë, arti ka mundur deri diku të funksionojë, të zhvillojë aktivitetet e veta ndonse sporadike. Shfaqjet e ndryshme teatrale për shembull janë vënë në skenat të hapura hera herës, edhe pse jemi në kohë Covidi. Si kanë shkuar punët me artistët, me artin përgjithësi? Do ta zbulojmë përmes një komunikimi që do të zhvilloj tani me drejtorin e teatrit kombëtar zotin Hervin Çuli. Përshëndetje zoti Çuli, kënaqësi të jemi sërish së bashku në këtë komunikim. Përshëndetje, kënaqësi e ju. Si kanë shkuar punët në këtë kohë? Si janë zhvilluar shfaqjet në ambientet e hapura? Sa të suksesshme kanë rezultuar ato edhe pse në këtë kohë pandemie? Ne ola mbyllëm sezonin e kaluar në karantinë dhe mbyllëm online me Show Must Go On dhe mbyllëm qershor, fund qershorit. Që tani jemi në përgatitjet tona për fillimin e sezonit të ri, që praktikisht si çdo vit i bie tjetë tetor me qershor. Pra tetor 2020, qershor 2021. Jemi në periudhën e fillimit provave të shfaqjes së radhës, e cila është produksioni radhës i teatrit, sepse shfaqja Koreliani e Altin Bashës është gjykuar që për hir të Covidit, duke pasur parasysh që ka 80 veta në skenë, të shtyhet për t'i dhënë një kohë më të përshtatshme për çdo gjë, dhe do të fillojë shfaqja Edmund me provat e shfaqjes Edmund e regjisorëve Indri Çobani dhe Andja Xhunga. Pra këtu jemi, në këtë moment jemi, ndërkohë që kalendari në interjer nuk ka filluar akoma, sepse ne presim një urdhër nga Ministria e Kulturës, nga qeveria shqiptare, për hapjen e institucioneve publike, artistike, në interjer. Shfaqje gjatë kësaj kohe, janë bërë, jo teatri kombëtar, sepse teatri kombëtar ka marrë shtabe shumë të mëdhaja, ka shfaqje me një dimension shumë të madh skenografie, kostumografie, një numër shumë të madh aktorësh. Nuk është kollaj të adaptohet një shfaqje teatrit kombëtar në eksterier, pra gjatë shtatorit, ishte pamundur, do shohim më vonë. Ka pasur shfaqje të tjera, padyshim ka pasur edhe festivale të cilat janë adaptuar në eksterier. Padyshim teatri vet ka lindur në eksterier, se teatri ka lindur në amfiteatrot grek, në eksterier ka lindur, por në fund fundit ballafaqimin e vërtet, le të themi, teatri i kohëve moderne e ka me sallat. Që i teatri pret sallat, pret hapjen e sallat. Po, dhe për shembull eksperimentali ose kujtim spa i vogli do t'i hap dyert e brendshme për artë dashësit me sa informacion kam. Shepa mundur kjo, unë nuk e di e kam ma kanë thënë si një lojë dhe këthashe themnaje, Shqipëri ka shumë thashë të mënaj, jam kanë thënë që Zoti Londo e ka bërë këtë deklarat, por unë besoj, nuk e di, a i e di vetë, se cili drejtor varet nga këmët e veta dhe nga mënyrë e vetë, se si qaset me ligjin, a i ka thënë që do hapi skenën, po kjo është një gjë e pamundur, në qofë se ne nuk na vjen një urdhër nga Ministria Kulturës, nga qeveria shqiptare, sepse ne kemi salat e teatrit praktikisht aktivitetet tona me shkres nga e prorët tanë, pra nga instancat të që janë sipër, na e ka bllokuar aktivitetin dhe shfaqjet tona në interjer, pra në ambientet e brendshme, le të them. Po e kuptoj, po ju si mendoni zoti Çuli në këtë moment që ndodhet vendi, me këto shifra që kemi të COVID-19, a gjykoni të udhës rihapjen e teatrove në brendësi të tyre, duke ruajtur sigurisht masat anti-COVID? E keni kërkuar ju diçka të tillë në këto momente? Unë di që sindikatat kanë bërë një përpjekje për të kërkuar një gjë të tillë, duke u nisur dhe nga sindikata e Kosovës. Pra, momentalisht di që sindikata e Kosovës ka pasur një bashkëbisedim në formën e debatit me Ministrinë e Kulturës Kosovës, ka kërkuar hapjen e teatrit, dhe në dijenin time, teatri Kosovës është hapur ose po hapet këto ditë. Di dhe këtu sindikatat kanë pasur një gjë të tillë të këtyre institucioneve qendrore publike. Personalisht nuk të jap dot një përgjigje të prerë me po dhe me jo, ndonëse dëshira ime do ishte gjithmonë të hapej teatri brenda kushteve, rregullave që sjell pandemia, domethënë rrethanave me këto rregullore që e kemi bërë gjithë institucionet publike, që nga distancimi social tek mbajtja e maskës, pa maskat, ajo disfektusi tek dera, gjitha këto gjëra, duke parë dhe faktin që shumë teatro në Europë kanë filluar aktivitetin e tyre në interjer pikërisht
me këto lloj masash, por nuk mund t'jap një gjë të prerë, edhe nuk mund të bëhem partizan i një zgjidhje apo një tjetër, se në fund fundit luajmë me një. Po nëse kjo do të ndodhte, që është jeta e njeriu, që është jeta e njeriu. Nëse kjo do të ndodhte, është e realizueshme për shembull në gjykimin tuaj? Pa, absolutisht besoj që po, sepse ne e kemi bërë një rregullore, pra institucionet publike bashkë me Ministrinë e Kulturës, duke u bazuar dhe në eksperiencat e homologëve tanë, kemi hartuar një rregullore, nëse do të kemi hartuar një rregullore të institucioneve publike të artit dhe kulturës, nëse aktiviteti do fillonte në interier. Pra bëhet fjalë që karriket do kemi dy karrike po, po themi, tre karrike jo, pastaj vazhdojnë. Po e them në mënyrë përgjithshme, pastaj vazhdon spektatori, rradha parë me spektator, e dyta bosh, tek e treta vazhdojmë në të njëjtën mënyrë, pra gjithmonë duke ruajtur distancën prej 1.5 metra, 2 metrash. E vështirë është, por është realizueshme deri, përderisa kjo po funksionon në teatrat tona, në teatrat europian. Kjo do të sillte pastaj një reduktim të numrit të spektatorëve në teatr dhe kam përshtypje, nuk e di nëse jam e saktë, do të sillte ndoshta një shtim të ditëve se kur do të mbaheshin shfaqjet apo jo, për shkak se do donin ndoshta të gjithë ta shikonin edhe s'do kishin mundësi ta shikonin për shkak të masave. Fatkeqësisht po, e para është një herë që ne duhet të provojmë nëse do vi ky moment që do hapen teatrot nga brenda, pra në interier, ne duhet të provojmë se sa e kemi masën e goditjes që kemi ngrën, pra që kemi psuar. Pa. Në kuptimin sa publiku do të jetë i etur për të kthyer në teatr. Një gjë që unë shpresoj të jetë kështu, por që me këtë që kemi kaluar nuk është e sigurt. E dyta është fakti patjetër ne nuk do kishim ndonjë problem për të shtuar numrin e shfaqeve. Rëndësi ka që publiku të afrohesh në teatr. Pra, ju siguroj që mezi do pret. Derisa të vi momenti normal, unë do vazhdoj të kem këtë cikletin kur flas me ju dhe të përtypem dhe të gëlltitem. Sepse situata nuk ka qenë shumë e mirë, sidomos ne në Shqipëri nga herë edhe e keqja dhe e mira janë shumë pranë tek ne. Po në Londër për shembull, un pash që aktorët, regjisorët e tjerë kanë kërkuar një paketë shumë të veçantë sepse humbjet e tyre atje kuptohet që teatrët janë futur në treg, atje produksionet shumë janë produksione private dhe kanë kërkuar një paketë ndihme sepse kanë psuar një goditje shumë të madhe, kuptimin qoftë financiar, qoftë edhe social në humbjen e publikut që kanë psuar. Po ne ku jemi në këtë pikë? Çiko, unë thash pra, e mira dhe e keqja tek ne nga jeri janë shumë pranë me njëra tjetrën. Festivali që në Korçë që pash që isha atje, pash që publiku korçar e ndoqi festivalin në një mënyrë të jashtëzakonshme. Jashtë, në eksterior. Kështu që duhet kuptoj, ato të gjithë diellave brenda në interior, pra nuk e di, humbje kemi pas dhe ne, po ne nuk kemi iniciativa private, ne mbahemi nga shteti, po, iniciativa lirë po, skena e pavarur po. Shumë të rinj dhe të reja kanë që mund të kishin punuar këto 6 muaj për të thënë vërtetën, kanë një bjerje, kanë një gryerje, pak pa punë janë, pak punë shumë nuk kanë në Shqipëri, domethënë. Por institucionet publike këtu që ne nuk percepsojnë një humbje. Në kuptimin e produksioneve të tyre. Përveç atë vit rrim pa punë, dhe parat i merë shtetin dofta, prapë, nuk e dija më... A jam qarë. Ju kuptoj, po. Në Korçë, me që e përmëndët, u vu në skenë shfaqja pas vdekjes me regjin tuaj, madje një shfaqje cila rrëmbeu edhe trofeun e Koko Festit, apo jo. Qëfar lojë satisfakcionin djetë ju, zotë i Quli? Shiko, me thënë drejtën, Ulla, unë kam 25 vjetë karierë dhe nuk para marë pjesë në festivalje, për të mos thënë nuk marë pjesë fare, përveç se kur jam i detyruar. I detyruar do të thotë, produksioni pas vdekjes për shembull është produksioni teatrit Anton Zako Qajubi të Korçës. Edhe vendos teatria do të marri pjesë shfaqja në një festival, nuk vendos Ervin Çuli. Po të ishte shfaqje ime private, qoftë edhe një shfaqje e teatrit kombëtar, përsa kohë unë jam drejtori i teatrit kombëtar, pak e vështirë të marrë pjesë në festivalet që bëhen në Shqiptari, për faktin se këtu për drejt ka shumë festivale. Ka më shumë festivale se sa ka produksione. Ka më shumë çmime se sa ka aktor. Ka më shumë çmime se sa ka regjisor. Dakor. Ka rrethe, ka vende, ka qytete, të cilat nuk kanë pas në njerë teatr, madje nuk kanë asallë të denjë për të luajtur një shfaqje teatrale dhe bëjmë festival. Vetëm aktualisht, Ola, për të them, për shembull,
Është një gjë që sharake, sigurisht, ë. Pa dyshim, ju do thoni jo dëshira mirë për të organizuar një festival. Kjo është e dyshim, mund t'i japi përgjigje herë tjetër, por aktualisht janë zhvilluar tre festivale paralel. Pra aktualisht, do të thonë në fund të muajit shtator. Shtoi dhe Coco Fest që ishte në fillim të shtatorit, i thonë në një periudhë një mujore po e marrim ne, ë. Janë zhvilluar katër festivale. Një në Korçë, një në Dibër të Madhe, një në Shkup dhe një tjetër në Elbasan. Janë të njëjtat çfaqe që qarkullojnë nga njëri festival tek tjetri. Po mirë, kjo nuk është për të vlerësuar se jemi edhe në kohë pandemie, pra pavarësisht vështirësive jo. Realizohen edhe këto dhe produksionet nga ana tjetër nuk është se mungojnë apo jo. Nuk janë festa. Për shembull, ju e patët një produksion me Korçën. Nuk janë festa. Po të janë festa, unë do isha dakord. Sidomos për shembull në Elbasan këtë vit jam dakord me juve, që edhe me duke pasur parasysh Covidin, ai Adonis Filipi që është organizatori e ka bërë në këto sitet e turizmit kulturor atje, jo Kalajo, tjera tjera. Dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Problemi është që këto nuk janë festa, këto janë kompeticione. Janë kompeticione të cilat her pas here krijojnë një realitet të gënjeshtër. Le të çojmë në kufirin e festës, pra le të lëmë tek festat dhe unë do isha dakord. Pra bëhet një festë, vinë sa shfaqje, ka një publik në Dibër të Madhe që i shikon dhe një qytet tjetër, jam dakord. Por në momentin që ti i kthe në kompeticion dhe ke një inflacion të madh me ndarje çmimesh, me jurira, me gjëra, njerëz që fillojnë në Facebook dhe urojnë njëri tjetrin një herë dy javë për festivalin e radhës dhe për çmimin e radhës. Kur çdo aktor që më vjen mua si drejtori i teatrit kombëtar dhe më sjell një kurrikulum, më thotë un kam marrë çmim në Ferizaj, në Dibër çrrit psikatë, më thonë dhe nuk gjen radhë të gjesh aktorë sot në Shqipëri që nuk ka marrë një çmim. Apo që kemi dhe një qmim që komptar, një qmimi si Oscarin, s'po ja them emrin të shise, asë reklamës të me i bëllë, që je për librin, për filmin, për teatrin, për tjera, kjo nga ka vënd dhe 6 nomination në vit, në përshëmë, regjizor. Ne nuk dim gjithë shqiptarin a kemi 6 regjizor. Kjo ka vit për vit 6 regjizor. Nominacione, që bën ala Oscar. Edhe vjen kurikulumi që vjet ke unë, thuet dhe kam 2 nominime tek Oscari shqiptarë. Është kthyer një qesharake, ja si çmimet e presidentëve. Kohët e fundit, kjo puna e çmimeve, është bërë qesharake në të vend, jo vetëm teatrove. Shifni çmimet që japin presidentët, që kanë dhënë presidentët e fundit. Pra nuk kanë gjerë njerëj pa marrë çmim. Nderi kombit, mjeshtri i madh i punës dhe bie dhe bjerret ajo pastaj fuqia që ka një karrierë e gjatë, një punë e lodhshme për të ndërtuar një emër edhe në fund fundit për të marrë një çmim që dikur e meriton njeriu, dikur. E kuptoj. Ola pak gjatë për këtë, po më tepër të shtjellova identitetin, ose pastaj nuk e kam unë dorë për të bërë, kam bashkitë e kam këto gjëra. Nice. E kuptoj. A keni ju ndërkohë zoti Çuli një projekt për shfaqje jashtë teatrit në pritje të hapjes brenda të ambienteve të brendshme të teatrit, të cilën mund ta vini për shembull në sken, nuk e di se ku, te amfiteatri po themi në Tiranë. Dëgjoj dashur, nuk është se nuk po mendohem, dhe jam për ditë me biseda, me miq, me antar të bordit të tjera. Është shumë e vështirë, aq më tepër që nëse ne do të fillojmë tani një shfaqje që ta kemi specifike për eksterierin, teatri kombëtar. Po. Do të na duhet të shkojmë diku nga fundi i tetorit, nga fundi i nëndorit, mesin nëndorit, fundi i nëndorit ditë të shfaqja. Normalisht dhe kushtet e eksterierit, fillojmë dhe bie se fillon koha ndryshon e tjera. Pa. Por duke parë gjërat nga tek detajet mund të mendohet për momentin që hapet koha për vitin tjetër. Për këtë vit teatri kombëtar ndërton projekte të mëdha, mashtrape të mëdha, me shumë aktorë, me shumë dekore, që janë shpenzime të mëdha, që këllëqetona, që duhen ndriçimi madh, duhet dekor i madh, nuk kupton, duhen kamiona, televizin. Edhe nga kjo anë është e vështirë, por ne do të vazhdojmë aktivitetin nëse gjërat do të jenë këtu ku janë, pra edhe tevi do kemi akoma një stopim nga Covidi, ne do të vazhdojmë paralel me programet tona online deri në momentin që do ballafaqohemi me skenën. Dhe ndoshta mund të kemi vetëm recitime bëhet pak qëllim në vetvete. Mund të kemi edhe spektakle të vogla në eksterior me recitime, siç u thash, o. Nuk kuptoj. Me një gjë tjetër. Në fillim po nuk është kaq kollaj për një teatër si Teatri Kombëtar. Në fillim të pandemisë ju i bëth thirrje shtetit ju mbështeste. Ndjeheshit në vështirësi edhe për shkak të parashikimeve që bënin bluzat e bardha apo dhe komiteti ekspertëve se kjo situatë do të zgjaste shumë. A e morët ndonjëherë atë mbështetje që kërkuat zoti Çuli? Besoj që po, sepse që nga muaji qershor, por pastaj aty përfundoi online.
Si më thonë, unë kërkova një mbështetje atyre për aktivitetet që ne po zhvillonim online, për të pasur një mundësi financiare, për të marrë studio më të mira post-produksioni e tjera, për prodhimet tona që dilin sa më të mira. Faktikisht, diku tek muaj qershor, fondet e teatrit janë zhbllokuar. Tani është vështirësia që ato t'i vësh në gjenerim për të ndërtuar projekte, por janë zhbllokuar dhe ne për momentin nuk e kemi vendosur akoma, a do kemi prapë një paketë online. Po nëse do kemi prapë një paketë online, padyshim që është bllokimi i fondeve të muajin qershor ka ardhur dhe ne do jemi më të qetë për ndërtuar një gjë me cilësi më të lartë artistike. Gjithsesi, Ol, unë i bashkohem asaj që teatri imagjinë vetë ka atje i gjallë përballë unë dhe ti, do më thënë, kur i thonë, jo, prekshu, online, online teatri nuk po është të vështirë, kë artë demode, po të doni mund të quaj, më, kë artë demode, do fta, po të doni mund të quaj, po vështirë ti rezistoj kamerës, ti rezistoj kësaj pjesës virtual, në faljë, por të lukë. A jeni ju bashkë në kuptimin, zakonisht ndodhë që komunitetet e caktuara në Shqipëri era erës të përçajnë, njëri ka një mendim ndryshe nga tjetëri dhe kështu fillon përçarja. Në këto kushte që jemi, gjatë këtyre muajve, me vështirësit pa numërta që ju të gjithë bashkë, komuniteti juaj mund të këtë patur, pra i aktorve, artistve, a jeni ende bashkë apo ka nisur përçarja? Nuk ti të them për këtë, për faktin sepse unë personalisht shoh një komunitet të shëndosh, sidomos në pjesën atyre njerëzve që ëndra dhe ose më mirë e përditshme atyre, se fjala ëndër është shumë e madhe, e përditshme atyre, shqetësimi tyre kryesor është puna. Pastaj nuk di të gjykoj personazhe të tjerë të cilët edhe nga një herë për të qarë tregun të rinj, të cilët duan të qajnë tregun, duan të shtyn, se në fund fundit kjo është arti, shty, bryl këtu, bryl atje që më dalon për para, apo këta dhe i justifikoj, do më thënë. Edhe për hirë të kësaj nga hirë agresiviteti, kalon për masën e logikës, apo personazhe tjerë cilët duan të faktorizohen në kamera, politikishta, për agendat e tyre personale, nuk të gjykoja si pjesë e ati komuniteti që pyete. Pra, komunitetet për njësi si dhe i teatror janë, sidomos edhe në kora që ndodhin goditje si kjo e pandemisë, gjërat edhe vështirësohen më tepër, janë me 1001 mendje, koka. Imagjino si jemi ne njerëzit e artit, të gjithë ne na duket vetja sikur Al Pacino dhe De Niro vetëm në Shqipëri kanë lindur. Por gjithsesi besoj që komuniteti është i shëndosh në momentin që i vjet puna përpara, në momentin që do fillojë të gjenerojë punë, do Covidi do largohet apo do fillojmë ne ta largojmë duke e bërë pjesë të normalitetit përdiqëm se me këto regullat e reja, dhe do filloj puna, besoj që dhe komunitetit do shtrojt më temë. Në kuptoj, në fillim të bisedes përmondët thashe themet që qarkullojnë rëndom në këtë vënd, edhe me që jemi këtu, doja t'ju përsilja një thashe them që po gjëron kohët e fundit, Zoti Çuli, për ju personalisht, se shumë shpejt nuk do t'jeni më drejtori teatrit kombëtar. Keni një koment? Shumë. Unë këtë thashë e them, me thënë drejtën kam 6 vjetë që e dëgjoj, që 6 mujorin e parë që u bërë drejtori teatrit kombëtar, edhe nuk më bëmë përshtypje për faktin e para që një ditë do hiki nga ky vend. Profesioni im nuk është drejtor, po është aktor dhe regjisor. E dyta pastaj si më shqetëson fare për faktin se unë nuk jam drejtori emëruar, unë jam drejtor i mandatuar. Edhe unë kam një mandat 4 vjeçar që në qofë se nuk ndodhin shkeljet të mdhaja apo thyrjet të mdhaja të politikave të një vëndi që ke vështirë të thyen këto kontrata. Se këto janë kontrata ligjore. Gjithësësi asë nuk është se më bënë shumë përshtypje se ju thash që një ditë do hikim nga kjo vënd se së do jemi përjeqem dhe në fund fundit këtë thashe them kam 6 vjetë që e të gjoj. Gjdo ditë, muaj për muaj. Êshtë e njëjta histori. Edhe nuk e besoj që është vetë për muaj, po në përgjithësi, kjo është një gjë që ndodh me njerëzit që drejtojnë, shikoni, jo, do ndrohet ky ministër, do ndrohet ai ministër e tjera, ditë për ditë gjë këtë. Megjithatë, kur përfundon mandati juaj, Zoti Çuli? Unë kam edhe rreth 2 vjet e pak mandat. Do të thotë në vitin i bie, tani jemi 2020, duhet jemi në 2022-shin kam përshtypjen. Ju kam përshtypjen. Ju do donit edhe pas 2022-shit vazhdoni të qëndronit në këtë post? Apo keni të tjera? Këtë nuk mund ta them dot tani. Ola, e di pse nuk mund ta them dot ai ky 4 vjeçar për të thënë vërtetën me këto
Problemi i teatri, pra, do prish teatri, nuk do prish teatri, u prish, u prish. Covidi, që është i ambitor, shpërgullja teatrit kombëtar nga ty ku jemi tek Art Turbina, erdhi teatri eksperimental, ku do shkojnë në kompanitë private. Do më thënë, ka qenë një 4-vjeçar, unë të mamë si drejtor, kam shijuar 4-vjeçarin e parë, në kuptimin, kurse kjo ka qenë më tepër 4-vjeçar hallesh, si, si me thënë, kemi pas më tepër halle, se sa kemi pas mundësi të zhvillojmë politika kulturore në shërbim. Nga të cilat halle, nga cilat ju jeni lodhur, apo keni fituar më shumë energji? Ndofta janë, se nga njerë këto janë edhe të bashklidhura, ndofta për momentin mund të them vetëm këto, që nuk më ka bërë ta shijoj, nuk më ka lënë ta shijoj tamam atë politikën kulturore, atë politikën artistike që duhet bëja me këtë institucion, dhe shijoja shfaqjet, premierat e këtyre 4 vjetëve të teatrit, më tepër se sa pjesën e këtyre betejave këtyre betejave të pashmangshme, domethënë, që nga ju thash teatri, problemi teatri, Covidi etj. Nuk e kam shijuar siç do doja. Siç e shijova 4-vjeçarën e parë, pra, kur u kthye publiku në një mënyrë të jashtëzakonshme, kur salla e teatrit të vjetër kombëtar, i sallës së teatrit të vjetër kombëtar, ne kemi pas 2 vjet me të gjitha biletat e shitura. Më kupton, kjo është një kënaqësi më e madhe për një drejtor se sa të jetë pjesë e një periudhe tranzitore, po e quaj unë, ku hyn të gjitha këto problematika që ju përmendëm. E kuptoj. Ju e that vetë. Pastaj duke dhënë ai sot 2 vjet me kismet. Ju e that vetë përpara se të jeni drejtor, sigurisht jeni regjisor dhe jeni aktor. Shfaqja pas vdekjes kishte regjin tuaj, mori një çmim siç përmendëm në Coco Fest, ndërkohë regjin e kujt shfaqje po bëni tani? Keni në dorë një projekt? Shfaqja në Korçë mori atë çmimi që është në Korçë aty, që është çmimi kryesor, që është shfaqja më e mirë, që quhet edhe si çmimi më prestigjios, po për mua çmimi më i mirë që kam marrë nga pas vdekjes është puna që kam bërë me teatrin e Korçës, me ata çunat dhe gocat e rinj atje, që ka qenë punë me impresion të jashtëzakonshëm dhe pritja e publikut korçar, kjo është megjithëse. Çmimi pastaj është gjë që edhe po nuk qe, çmimi më të mirë ma ka dhënë publiku. Tani për momentin jam duke punuar vetë Ivanovin, që është një vepër edhe imja e aprovuar nga bordi i teatrit, një nga veprat e para të shkruar nga Çehovi, që nuk është vënë në Shqipëri, unë jam e dashuroj këtë personazh, domethënë, letërsisht botërore dhe kur ti vikoa se janë shtyrë të gjithë projektet. Dhe jeni duke u marr me regjin? Jo, jo, jam duke punuar, jam duke punuar në shtëpi për punën e regjis pas punës që bëjnë në teatrin kombëtar. Jo, nuk kam një gjë në dorë pas shfaqjes Korçës në kuptimin artistik. E kuptoj. Kam një gjë që punoj në shtëpi në mënyrë të vazhdueshme kur të vikohat. Po si aktor, kur do kemi mundësi ta shohim Hervin Çulin? Po, ne, unë isha një rol goxha interesant dhe të këndshëm tek Altin Basha dhe Koroljani, që shpresojmë do jepet diku nga fundi janarit shkurti, një shfaqje e madhe të teatrit me 80 veta, 100 veta në skenë, dhe kisha vërtet një rol të këndshëm aty, që e falenderoj dhe Altini për besimin, që pra mund të jetë shpejt. Ta i qofim, nuk e di, se nga jeru unë edhe tërhiqem nga kjo gjë, sepse nuk të mund të mbaj shumë kungu i me i sjetull. Si me thënë, po të bëj një qik tangërlëk, edhe për faktin se kur jetë dritor nga njerë edhe shtoj këto ofertat, diskutohet, po, oferta ka pas me thotë drejtën, po, shpesheri jam shmangur, sepse nuk ka qenë e përshtatshme për mua t'i bëjtë dyja bashkë, në atë moment, kam qenë i përqëndruar të këpuna me teatrit, se ka pas halë më të matë. Në kuptaj. Mirë, nëse ju nuk do të kishit diçka tjetër për të shtuar, një mesazh për të dhënë, një kërkesë për t'i drejtuar qeverisë, ndoshta për një mbështetje tjetër, për cilën ju mund të keni nevojë, komuniteti juaj, unë do ta konsideroja të mbyllur bisedën tonë. Ju e dini. Unë do mesazhi im do ishte që ata njerëz se mund të jetë edhe ajo si e ka komisioni mjekësor që vendos. Komiteti i ekspertëve, po. Komiteti i ekspertëve. Do thoja çojnë se si funksionojnë edhe praktikat e sotme në Europë, edhe nëse kjo është një gjë që do më dhënë edhe ne i plotsojmë ato që plotsojmë këta homologu ta në Europë, në fund fundit kemi nevoj edhe në aktorët edhe publiku që të filloj brënda gjitha kushteve që ka edhe këtyre masave të ruajtje si ka Covidi, ndofta salët e teatrit nuk do ishte keq që të hapish. Faleminderit zoti Çuli dhe suksesën. Faleminderit. Faleminderit dhe ju, Ola, për qafimin. Faleminderit. Publicitet, kthehemi sërish pas pak.